Rikthehemi në kapital në pjesën e dytë, sonë të flasim për reformën në drejtësi. Zoti Shella, atëre fjala është për komisionin që do të gjykoj punën e së gjithë se cilit prej gjykatasve dhe prokurorve. Zoti Gjaka tha janë 800 në Shqipëri, 400 gjyqtarë dhe prokuror. Do të kalojnë në si dosjet e tyre, do të ketë një komision të posaçëm për ta kryer këtë operacion. Ju besoni se ky komision mundet, është një mënyrë që mund të bëhet. Mungesa e këtij komisioni, zoti Furxhi, deri në ditët që flasim, unë mendoj që ka qenë një nga premisat që ka sjell në degradimin e vazhdueshëm të gjendjes. Kini parasysh, neve e kemi studiuar edhe në atë periudhën romantike në raport me instalimin e demokracisë dhe regjimit demokratik që ky regjim funksionon i bazuar mbi parimin e ndarjes dhe kontrollit reciprok. Edhe pse për një artifis juridiko formale dhe nuk e di pse ka qenë apo cili ka qenë motivi në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, ky parim i shenjtë demokracisë në fakt është deformuar disi për të thënë bazohet në ndarjen dhe balancimin e pushteteve. Është gabim balancim. Kontroll duhet kishte qenë dhe nëse do të preket kushtetuta, dhe unë mendoj që reforma dhe meqense kemi edhe një, po themi për mas të informimit publikut, ka dy komponente rëndësishëm nga pikpamja e ndërhyrjes strukturore. Do të preket kushtetuta dhe mandej pasi të konsolidohet dhe të reflektohet vullneti i reformës të kushtetut, do të duhet që 50 apo 60 ligje të rëndësishme të kalojnë në një proces modifikimesh apo ndryshimesh, edhe draftimesh nga e para, nëse kjo do të jetë e nevojshme. Që do të thotë që asgjë e keqe nuk i vjen në shoqërinë demokratike nga kontrolli institucional. E kundërta është dramatike për një demokraci, mungesa e kontrollit e ashtuquajturi mekanizmi vetpastrimit është një gangren e cila duhet shkullur një orë më parë. Sistemi drejtësisë ka rënë në këtë derexhe dhe që unë besoj askush nuk ka më dyshime, edhe vetë gjyqtarët po të pyeten, që është kjo koha në të cilën pas i kompromis duhet ndërmarë të gjitha hapat e nevojshëm, edhe sepse në rrugës sipër prodhohet një familiarizim, aq më tepër në mjediset vogla si kurse është Shqipëria, ku në mos qoftë për mes zarfit të paras, gjyqtari apo prokurori i garanton vetes karierë duke u familiarizuar me politikën, sepse, dhe ky është një fakt, dhe ndoshta këtu ne mund të hapim një debat, dhe ky është ndoshta edhe kundër argumenti kryesor në raport me tezat e opozitës për atë çështje në ashtuqueturës kontroll politik të skajshëm mbi gjyqësorin spastrimin këtu radh. Nuk ka qenë kur gjyqësori në Shqipëri më i kontrolluar politikisht se sa ky sistem që neve duam të rrëzojmë apo të rindërtojmë. Pse është i kontrolluar politikisht aktualisht që flasim? Këshilli i lartë i drejtësisë, aktualisht në kompozicionin e vet, ka në shumicë përbërëse ata që kanë qenë të nominuar apo të zgjedhur nga ish majoranca e përpara ca viteve. Dhe kjo mund të jetë një perpetuum mobile sa herë që do të kemi një rotacion politik nëse do të jetë ky sistem që është. Vim të gjykata e lartë, gjykata e lartë që ka juridikcion fillestar për politikanët dhe dihet që ka një simbiozë dramatike shumë interesante për të mos e dramatizuar midis le të themi korrupsionit politik dhe korrupsionit gjyqësor. E dini ju zoti Furxhi që është eksaktësisht kuvendi që me shumicë të thjeshtë bën zgjedhjen e antarëve të gjykatës lartë dhe më thoni juve mua se ku më shumë se kaq mund të ketë kontroll politik mbi gjyqësorin. Dhe ky raport, dhe kjo formulë do ndryshojë dhe besoj që zoti Xhafa apo reforma në thelb kanë marrë parasysh të ndryshojnë këtë rrethan. Në qoftë se doni më tej, janë dy inspektoriate, njëri prej cilëve është varësia e Ministrisë së Drejtësisë, që bën kontrollin e performancës pra të punës së gjyqtarëve. Por nga ana tjetër ju duhet ta dini që praktika disiplinore që shkon për secilin gjyqtar duhet detyrimisht të votohet në KLD dhe në KLD ajo votohet vërtasi në mos qoftë politikisht sepse ata janë përfaqësues të një majorance apo të një majorance tjetër. Dhe së fundmi fare, dhe besoj që këtu reforma duhet ketë patjetër një opsion, është një rekomandim konstant të paktën i Euralius 3 apo dhe Euralius 4 që për të shkundur atë kontroll të jashtëzakonshëm politik që ky sistem që neve po trashëgojmë dhe duam ta ndryshojmë ka sot, mundësisht t'i lihet presidentit të Republikës një rol rekomandues apo vëzhgues në Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Pse? Sepse presidenti i Republikës është produkt i politikës dhe në, po themi, zakonet e mira nuk do të duhej që një produkt i politikës të kontrollonte atë që përbën sistemi i drejtësisë. Dhe së fundmi ministri i drejtësisë gjithashtu duhet të ketë një rol më të limituar në raport me pjesëmarrjen e vet në KLD. Dhe besoj që reforma këto i ka marrë parasysh. Që do të thotë zoti Furxhi për ta përmbyllur gjithë argumentin, nuk ka qenë kur drejtësia në Shqipëri më e kontrolluar politikisht se ky sistem që neve po tentojmë. Faleminderit Shella, e kuptova. Zoti Xhafa, një kritik tjetër. Pasi të kryhet procesi ose paralelisht ndoshta me procesin. Këtë se ishte interesante. Po jep një shembull. Unë do ta bëj pyetjen se unë kam marr para se. Unë do ta bëj se te kontrolli politik. Dëgjova dje ishte presidenti i Republikës në një emision televiziv. Dhe çfarë tha presidenti? Tha
që duke tha që ka kontrol politik, është fakti tha që 75% e gjyqeve sot midis shtetit dhe edhe privatve i fiton shteti. Njëri ky është një lajm i mirë, se shteti nuk paguon. Deri dje shteti nuk i fitonte se dikush paguonte, bleshin shitesh. Ky është lajm që nga lajm i mirë. Sipas saj, ka arsyetimi që bën presidenti në këndvështrimin tim. Sipas i arsyetimi që bën presidenti e kontrollon politikën. Atëre, ajo që është më interesante e cilër, derisa kjo majorancë kontrolloka, pse e do reformën kjo? Kjo e kontrolloka, pse e do reformën? Dhe nga ana tjetër, ka një përgjigje. Po nga ana tjetër, ka një përgjigje. Për ta kapur akoma më shumë. Jo, sepse alibia politike ose midis ju politikanëve është që është e kapur, po është e kapur nga ata njerëz që i caktojnë majoranca e dëshme. Po dakor, dhe ju ende se keni kapur. Dakor, pra presidenti i Republikës, kryetari i Këshillit lart drejtësisë, pohon që 75% dhe sjell të si argument që kjo te ky sistem nuk mund të ketë besim sepse këtë e ka kapur ekzekutivi. Po i shkoj logjikës së president. Kjo majorancë sot, kjo majorancë ashtu si kundër edhe leadershipi politik i opozitës kanë shprehur vullnetin për ta bërë të reformë. Pra nëse do të ishte për qeverinë kjo reformë, nëse do ishte për qeverinë, kjo reformë qeveria paska mirë, për çfarë duhet reforma? Që ta humbasi këtë kontroll me 75% 80%? Pra logjika cila është? Logjika është që të gjitha qeveritë tentojnë ta kenë në kontroll pushtetin gjyqësor. Harroni këtë. Sepse në fund të fundit ai është po gjyqtari, kush nuk do që ta ketë në kontroll gjyqin në një kuptim. Tjetër, po ta them unë, ndoshta mbi 50%, 60%, 70% e parlamentit sot mendon, e kanë ata, duhet ta kemi ne. Absolutisht shush. Ky është mentaliteti që kemi ne, që kemi bërë 25 vjet. Edhe në partinë time, po ti pyesh një pjesë, jam i bindur, thon, po mirë, dje i kanë emëruar ata, sot i emërojmë ne. Këtë s'duam të bëjmë ne. Dhe me qëse vajtë pëse të tamë, gjytarët e gjykatës lartë, shëmu, sot i emëron kuvëndi. Nuk do t'i emëroj më kuvëndi. Pikërisht, dalë për dhejmë, është e rëndësishme, besoj, edhe për të kuptuar një dimension të reformës dhe të përpjekjes që bëhet aktualisht. Unë do t'ju citoj vetëm një nga konkluzionet e rëndësishme të misionit e Euralius 3, i cili ka mbyllur mandatin e ti vetëm për para një viti, dhe jo a lexoj tekstualisht, Joakim Urias, ishte shefi i misionit Euralius 3, thotë, duhet bërë çështë mundur për të modifikuar substancën. Dhe substanca është se presidenti i Republikës duhet ketë një rol protokollar e të mos jetë pjesë e debateve në Këshillin e Lartë Drejtësisë, po kështu dhe ministri i Drejtësisë. Çfarë thotë opozita? Asnjë fjalë lidhur me absorbimin e sinqert ose kundrejt i motivimit të caktuar në raport me këtë rekomandim eksplicit. Jo, ministri duhet jetë jashtë, por për presidentin askush nuk flet. Dhe unë mendoj që presidenti kur pyetet për të çështje, është një konflikt të hapur interesi. Faleminderit zoti. Nuk duhet të guxojë të jap rekomandime kur në lojë është pozicioni i tij institucional. Ka diçka zhilla për të thënë? Do të mendoja që domethënë teorikisht ka një problem me reformën në koncept. Do të thotë që është parashikuar si një reformë sektoriale, ndërkohë që unë mendoj që reforma do të ishte më e gjerë se sa kaq. Vërtet jemi fokusuar sot, dhe është bërë një punë, le të themi, shumë e mirë në kuptimin e procedurës për të analizuar problemet që ka gjyqësori dhe prokuroria, por nga ana tjetër mos harrojmë që kemi një kriminalizim të parlamentit. Pra, neve kemi vënë me shpatullën mbasmuri një nga pushtetet e rëndësishme, si diskutohet, por nga ana tjetër nuk kemi marrë fare se si do të rregullojmë marrëdhëniet midis partive politike brenda vetes, dhe gjithashtu produktin që kemi në parlament. Mos harrojmë që kushtetuta 98-s kishte ofruar disa garanci që bënin jepnin një pushtet parlamentit për të kontrolluar qeverinë dhe ekzekutivin. Me ndryshimet e 2008-s këto garanci ranë. Vazhdojmë dhe jemi drejt uljes së peshës parlamentit, fuqizimit të kryeministrit apo qeverisë dhe kjo jep sigurisht efekte drejtpërdrejti në të gjithë pushtetet e tjera. Në këtë kontekst unë shoh një problematik që vërtet do të kemi një hap pozitiv, por në qoftë se të tre pushtetet nuk koalidohen dhe nuk garantojnë një kontroll, mirë tha Shella që nuk do të flasim për balancë. Do të ketë kontroll reciprok. Po, do të ketë një kontroll reciprok i cili do të garantojë një lajthitje, le të themi, të një qeverie, dhe këtë bën parlamenti i cili është një pushtet i mesëm nëpërmjet ligjbërjes por dhe komisioneve të posaçme parlamentare apo mocioneve të mosbesimit. Kjo për mua ka një shqetësim që mund të cilë një kontrol indirekt të ekzekutivit të gjyqësori. E cimë të zoti Gjafa, komisioni i para, i që quhet komisioni i kualifikimit, do të kalojë në sit të gjithë
gjykatësit dhe prokurorët. Sipas propozimit të ekspertëve, do të ngrihet edhe një këshill tjetër që quhet Këshilli i Lartë i Emërimeve, i cili do të merret natyrisht me emërimet, kuptohet nga fjala. Kritika që i bëhet kësaj strukture ose kësaj ideje është që ky këshill e dikton vullnetin e vet përmes tyre emërimeve dhe i bën formale edhe kuvendin, edhe presidentin e Republikës dhe çdo organi tjetër që emërton. Pra duke i shndruar këto si në shtojca formale. Cila është përgjigje juaj ndaj kësaj kritike? Pari më duhet të them, nëse do më lejoni, ndryshe që bëri zoti Zhillam duket e arsyeshme. Pavarësisht se duhet bëjnë sqarim që ky komision nuk e ka atë mandat për ta parë në këtë këndvështrim të gjerë, por është absolutisht e nevojshme nëse do të flasim realisht, nëse duhem të realizojmë demokracinë funksionale, funksionimin e shtetit së drejtës, nuk mund të themi që e kemi kryer plot procesin, nëse ne nuk reformojmë bashkë mbas sistemit ose njëkohësisht me sistemin ose në një kohë më njëjshme mbas këtij procesi, vetë partitë politike dhe raportin që partitë kanë me pushtetet. Ekzekutivin dhe raportin që ai ka me legislativin dhe vetë legislativin për forcën e tij kontrolluese mbi ekzekutivin. Jam absolutisht dakord. Por ky është mandati që ka marrë unë dhe kolegët e mi mbi shpatulla nga legislativi. Ky është vullneti i vullnetit, ka thënë kufiri. Korniza juaj kaq është, por këndshikimi i profesorit është shumë i drejtë. Pyetja ime ishte tek emërimet. Ulet ose zhvendësohet roli i kuvendit dhe i presidentit, sipas kritikës që i bëhet idesë që propozon grupi ekspertëve. Ky këshill emërimesh autorët propozusit, në fakt, janë mbështetur tek një model gjerman. Gjermanët e kanë shumë të zhvilluar të model. Çfarë është kjo? Ky është një lloj filtri që i jep mundësi legislativit, strukturave emëruese, që të jenë të kujdesshme në përzgjedhje. Pra, ti do të thotë, do të vinë 10 kandidatura dhe ky këshill emërimi, çfarë do të bëj ky? Ky nuk përcakton që ky është kandidati. Por ky thotë, këta kandidat plotësojnë këto kritere dhe e bëjnë procesin më objektiv, në mënyrë që as legislativi, as gjithë organet e tjera emëruese, po që të mos lajfisin, që do thotë që të mos nisen, që në përzgjedhje të jenë sa më objektive mbi kriteret që do të ketë caktuar kushtetuta dhe ligji. Për sa i përket pse ky është më apolitik, nga se përbëhet ky këshill? Ky përbëhet nga kryetari i gjykatës kushtetuese. Kryetari i gjykatës kushtetuese. Gjyqtar. Kryetari i gjykatës së lartë. Gjyqtar. Një antar i gjyqtarit më i vjetër në është mbetet për të interpretuar ajo më i vjetër në profesion apo në mosh. Po këta janë edhe në këshillin e lartë të drejtësisë që aktualisht bën emrin. Nuk janë në këshillin e lartë të drejtësisë ta. Nuk janë në këshillin e lartë të drejtësisë. Në këshillin e vjetër po flas. Këta janë një këshill emëruar që është një sistem mbi sot është kryetari i gjykatës lartë, pra janë ex officio. Disa janë të zgjedhur nga trupat gjyqësore. Dhe çfarë janë gjithë ata? Gjithë janë pjesë e gjyqësorit dhe prokurorisë, që do thotë që këtu kemi një organ i përzgjedhës, është mirëfilli profesional i fushës. Organi selektus, po e quaj këtu, ose filtrus, është përsëri jo politik. Në fund fare, kur vete ky politiku ka kaluar dy filtra të mëdha jo politik. Kështu që do thotë që ke garanci shumë të mëdha që politika të mos e diktoj procesin dhe të mos të mos lajthisi për të bërë gabime, po e quaj unë, të qëllimshme në përzgjedhje. Role këto që aktualisht i luan Këshilli i Lartë i Drejtësisë siç është sot apo jo? Jo, askush nuk i luan sot. Askush nuk i luan sot. Emërimet dhe shkarkimet i bën Këshilli i Lartë i Drejtësisë. Jo, si bën sot. Shkarkimet i propozon Ministri i Drejtësisë. Propozon po emërimet sot. Po marrun emërimet e para një emërimet e gjyqtarëve vin direkt nga shkolla, gjyqtarët e rinj vin direkt nga shkolla magjistraturë. Kështu ka qenë dhe kështu do jetë. Dhe e sankcionuar që burimi i gjyqësorit dhe i prokurorisë do jetë vetëm shkolla magjistraturës. Po mirë tek sot që zoti Xhava se ka një po thua është një abuzim se edhe sot në kushtetut nuk thotë që vin nga shkolla magjistraturës, është ligji që e përcakton. Ligji do ta përcaktoj. Ky është ndryshim në kushtetut. Është gjë sot në kushtetut që vin nga shkolla magjistraturës? Jo, kështu do jetë në ligj, se jo çdo gjë shkruhet në shkollë. Domethënë, ju thoni që nuk ka të vërtet në ato zëra që thuhet se i hapet shtegu të emëron gjyqtar edhe njerëz që nuk e kanë bërë shkollën e magjistraturës? Absolutisht jo. Absolutisht jo. Biles, prokuroria është thënë aty, fakt për prokurorin, po është thënë apo sa fat për prokurorin, për ta sjellë në vëmendje, sepse prokuroria deri më sot nuk vinte nga shkolla e magjistraturës. Ky është hap para. Vetëm gjyqtarët vinë nga shkolla e magjistraturës. Deri më sot prokurorët merreshin dhe nga radhët e oficerëve të policisë gjyqësore. Dhe tani propozohet që absolutisht vetëm me shkolla e magjistraturës. Edhe prokurorët do të duhet të kalojnë nga shkolla e magjistraturës. Dhe të gjithë ata që po e anatemojnë,
Jan disa nga ata që kanë pas në dorë emërimin e kryetarëve të gjykatave dhe drejtuesve të prokurorisë në rreth. Dhe dini cili është sot këta të gjithë që qajnë për shkollën e magistraturës, po jap një shifër, që është skandaloze. Ka 17 vjet, 18 vjet shkollë e magistraturës. Dhe sot 75% e kryetarëve të gjykatave të Republikës janë pa shkollë magistrature. Një pjesë janë ignorant. Nuk e kanë fare për hezitim që janë vërtet ignorant. Kam pas rast të dëgjoj që janë ignorant në kuptimin e vërtet të fjalës. Janë kryetarë gjykatë. Këta njerëz sot që janë kaq të dashuruar dhe kaq të marrosur në bindjen e tyre për shkollën e magistraturës, si ka mundësi që kanë emëruar mbasi kanë 18 breza magjistratësh, vetëm 25% e tyre janë kryetarë gjykatave të shkallës parë dhe të apelit në Republikën e Shqipërisë. Dhe ka pas 89, gati 90% e drejtuesve të prokurorisë nuk vijnë nga rrugët e shkollës. Kjo ka ndodhur sepse e ka lejuar shtegun ligji? Jo, fare. Pse ka ndodhur? Këshilli i lartë i drejtësisë si emëron. Pra është ky këshilli i lartë i drejtësisë që është ndryruar në kupolën e korporatës së gjyqësorit. Kjo është logjikë. Zoti Xhafa, mendoj që dhe tek zgjedhje anëtarëve të gjykatës lartë kushtetuese, prapë magistratët do të jetë vështirë që të zgjidhen sepse janë vendosur afate 15 deri në 20 vjet. Po, 15 dhe 20 vjet. Por lutem, mund të bëjmë një ndryrje? Të bëjmë një sjarrim? Çfarë afate është ta kuptojë publiku? Po, çfarë afate? Ja, ta sjaroj unë dhe zoti Xhilla le të bëj koment. Jam shumë dakord. Vite punë. Gjyqtarët e gjykatës lartë. Gjyqtarët e gjykatës lartë duhet të kenë 15 vjet. Gjyqtarët që vinë nga gjyqësori. Të paktën 15 vjet. 15 vjet. Ata që vinë nga jashtë gjyqësorit, një pakicë 10%, 20 vjet. Dhe mendoj që është bërë për njerëz. Nëse i doin 20 vjet njeriu të bëhet akademik, bëhet profesor me taban, me rrënjë, dhe që të jetë realisht figurë spikatur në jetën shoqërore. Kështu është pak më kanë gjykuar. Dakor, mund ta bëjmë këtë 15 vjet. Për mua është pak. Megjithatë, është çështje diskutueshme. Gjyqtarët 15 vjet, ja po e zbresim 13, nëse do ketë në një diskutim që po 15 vjet do thotë që ne vitin që vjen bën 19 vjet shkollë magjistrature. Do thotë që ne mund të marrim kemi 4 breza që i kemi të gatshëm ti marrim për gjykatën e lartë. Që nga 97. I prekin magistratët, është menduar që të prekin magistratët. Janë 4 vjet. 4 vjet, ndërkohë që atë gjykata e lartë rinovohet do vënë çdo 3 vjet. Do vënë mbas 2 vjetësh i bie të jenë 5 breza magistratësh. 5 breza magistratësh nga 12 veta që kanë qenë ata mesatarisht, i bie rreth 60 gjyqtar me shkollë magistrature. Nuk gjekan dot ta 70 veta? Zoti Xhafa parashikohet është një akuzë e pathemelt për mua. Ose është abuzive kur thon 20 vjet. Marrin këtë dytën për të kundërvend parë. Po, mund të jetë një gabim. Po edhe 10 vjet ti jetë gjyqtari 25 vjeç, të ketë fatin e kushtetutës apo të ketë fatin tuaj dhe timin në për 25 vjeç, edhe kjo është pak e diskutueshme. Është menduar që të rritet, le të themi, baza e magistraturës, ata që funduan. Është menduar. Sepse që aty fillon problemi. Po, patjetër, që të paktën të jetë 30 vjeç, të ketë një përvojë, kur dali gjyqtar, por në gjykatë lartë jemi vend, unë e kuptoj, për të fazë tranzicioni ka qenë arsyeshme, e justifikuar. Po mbas 25 vjetësh, ta ke gjyqtarin e gjykatës lartë 40 vjeç, kur 40 vjeç në Itali, në Gjermani, në asnjë nuk i shkon në mendje të jetë në apel, jo më të jetë në gjykatë lartë. Në gjykatë lartë vetë 55-60 vjeç, pra kur ai e ka arritur dhe pjekurinë profesionale dhe pjekurinë njerëzore për të marrë vendime të rëndësishme për shoqërinë. Ka të lartë është klub gri për këtë arsye. Unë në fakt doja të prekja pak sepse ndoshta është krijuar një perceptim sikur problemi dhe reforma në drejtësi bëhet për gjyqtarët. Nuk është pra bloku i trupës gjyqësore e vetmja pjesë mbi të cilin vepron reforma në drejtësi. Është shumë e rëndësishme që të fillojë të diskutohet sot lidhur me atë që përbën vijën e parë dhe ndoshta edhe atë shkakun fillestar të gjithë këtij zinxhiri korruptiv që më pas kulmon në procesin gjyqësor, që janë prokurorët. Dhe unë mendoj që sot më shumë se kur është e nevojshme jo një, po disa komisione, apo disa instrumenta, apo mekanizma, nuk e di dhe ndoshta për këtë pikë ne do të duhet të marrim më shumë informacion, sa po ka nisur ndoshta divulgimi i reformës për gjithë aktorët e interesuar, pasi sot që flasim, nuk kemi një prokuror i cili të jetë filtruar në mos qoftë për korrupsion, për pasurinë e tij apo për çështje që lidhen me, po themi, benefitet prodhuara në mënyrë korruptive, ndoshta në dëm të sakrificës dhe krimit, sigurisht domethënë kjo është një korporat mbi krimin, nëse flasim për prokurorit korruptuar, por keni parasysh që ky është ndoshta bunkeri i fundit, pra institucioni prokurorisë që neve kemi trashëguar nga sistemi komunist.
Nuk ka perëndi të ditë çfarë ndodh brenda institucionit të prokurorisë, ku prokurori është Luigi 14, zoti Burgji. Prokurori është mbreti absolut i cili dominon me urdhra të gjithë trupën e prokurorëve. Dhe unë mendoj që ky kontroll absolut, absurd i papranueshëm i demokraci duhet të thyhet një minutë më parë. Unë mendoj që reforma është një emergjencë sidomos në raport me trupën e prokurorëve, më shumë se sa me trupën e gjyqtarëve. Pasi keni parasysh në sistemin ton gjyqësor, që nuk është ai shumë akuzator, dhe ndoshta zhilla më jep të drejtë në këtë drejtim, pra është më shumë po themi një sistem ku proceset e nis prokurorit, sidomos proceset e dhimbshme, proceset kriminale, proceset edhe korruptive nëse doni, dhe duket sikur diçka nuk funksionon në mekanizmin e prokurorisë. Sepse shumë nga këto procese, dhe këtu vim në atë dikotomine famshme midis politikës dhe gjyqësorit në këtë rast, dështon në prokurori, i bjem kot me qafë gjyqtarëve në qofë se fillojmë dhe flasim vetëm për ata. Prokurorët duhet të dalin në dritën e survejimit dhe në dritën e mbikëqyrjes. Prokurori i përgjithshëm, neve nuk kemi një sistem të vlerësimit prokurorëve, nuk din sot shqiptarët, cili është rang lista e atyre prokurorëve që humbin më shumë. Dhe a e dim neve, ose më sakt, tjeni të bindur, që ndoshta pikërisht këta që mbyllin më shumë dosje, janë prokurorët më të promovuar në sistemin e akuzës publike. Pra ndonë mendoj që në këtë kontekst, prokuroria duhet trajtuar posaçërisht, sepse në qëfë se prokuroria funksionon, tjeni të bindur që procesi shkon më mirë në gjykatë. Faleminderit Shella, zoti Gjafa, parashikohet një tjetër struktur në propozimet e grupit e ekspertve që ju mbikëqyrni si komision parlamentar, që është Tribunali Disiplinor i Drejtësisë, i cili është ajo trup që do të marrë vendime për të dhënë dëshkime dhe për të larguar zyrtar të korruptuar apo nga sistemi. Si do të funksionojë ky tribunal? Tribunali është për të siguruar të drejtën e ankimit dhe gjykimit të gjyqtarëve që do të preken nga komisionet e vlerësimit. Pra, tribunali do të jetë trupa. Vetëm në këtë rast vjen lëvizje? Vetëm në këtë rast. A do më thënë një gjyqtar apo prokuror që preket nga komisioni i vlerësimit mund të drejtohet tribunalit si gjykatë apeli? Si gjykatë apeli. Ky është. Dhe sa kohë do të funksionojë apo sa kohë të funksionojë edhe komisioni tjetër? Ka dy opsione dhe aty nuk është sepse mund të jetë edhe një mënyrë për të drejtën e ankimit që mund të shërbejë mbrapa për ankimin mbi inspektoratin e lartë drejtësisë. Pra mbi kontrollin që ushtron inspektorati i lartë i drejtësisë, mbi trupën e inspektorëve të Këshillit të Lartë Drejtësisë, të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, mbi anëtarët e Këshillit të Lartë Drejtësisë, mbi anëtarët e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Tjetër çështje, Këshilli i Lartë aktual i Drejtësisë nuk do të ekzistojë më apo jo? Do të zvendësohet në një farë mënyre nga ai që do të quhet Këshilli i Lartë Gjyqësor? Po sepse ajo është e njëjta, po do të Këshilli i Lartë Gjyqësor sepse sot është Këshilli i Lartë i Drejtësisë, por në fakt ai është funksionet e veta i ka brenda pushtetit gjyqësor. Kam veçuar një kritik. Po, në përbërje të këtij këshilli. Se një paska do të ketë shumë. Një që më ka rënë mua në sy, po mund të ketë shumë. Që ka të bëjë me peshën e anëtarëve jo gjyqtar. Sot në Këshillin e Lartë të Drejtësisë raporti është 5 mbi 15. Domethënë, ata që nuk janë gjyqtar janë 5, kurse tek ky që propozohet do të jenë 5, por në një total prej 11. Dakor. Kritika thotë që pse ulet pesha e aty e njerëzve që nuk janë gjyqtarë në këtë trup, apo jo? Sot ne kemi dy fenomene të rëndësishme në vlerësimin tim që prodhojnë efekte negative ndër më kryesoret, dhe që pasaj diktojnë dhe procesin e pavarësisë, edhe procesin e llogaridhënies dhe eficiencën dhe transparencën. Nga njëra anë është korrupsioni, nga ana tjetër është korporatizmi i trupave të gjyqësorë dhe prokurorë. Dhe prandaj është edhe sistemi, parimi themelor i funksionimit të pushtetit është parimi i balancës dhe kontrolit ndërmjet pushteteve. Sistemi qeverisë është ndërtuar mbi këtë parim. Dhe kjo ka marrë në konsiderat pikërisht të fakt që edhe ky organ qeverisës të mos jetë hermetik, po të jetë i hapur ndaj opinionit publik, të jetë i hapur ndaj aktorëve dhe faktorëve të tjerë. Dhe ky është një standard të cilin prish vërtetës e ka rekomanduar Bashkimi Evropian në konceptnotën e vitit 2013, kur ne i kemi bërë një parashtresë se si mund të jenë bazamenti një reforme pa filluar procesi fare, në diku nga qershori i vitit 2013, më falni, diku nga nëndori i vitit 2013, ju adresua një platformë Brukselit. Dhe Brukseli bërë një rekomandim që është e këshillueshme që të rritet pesha e faktorve
faktorve jetës publike, jetës shoqërore, shoqërisë civile, botës akademike në vendimarrjen e këtyre organeve kolegiale, por në asnjë rast mos jetë më shumë se 51%. Këta standarde ka adaptuar dhe Komisioni Venecias. Dhe Komisioni Venecias, në disa vlerësime opinione që ka dhënë, e konsideron të arsyshëm për të thyer këtë famshmen korporatizm të sistemit. Pra, nga njëra anë kemi korrupsionin, nga anë tjetër kemi korporatizmin, cilët kur bashkojnë bashkë, është e vështirë që t'i thyesh. Situata që kemi ne sot është korporata e bashkuar me korrupsionin. Dhe që për të mos e pasur këtë, është si tek rasti pushtetit ekzekutiv. Çfarë ndodh me pushtetin ekzekutiv? Pushteti ekzekutiv e kontrollon totalisht pushtetin gjyqësor. Ktu nuk themi që ta kontrolloj pushteti ekzekutiv, por disa faktorë që nuk janë në ndikimin e ekzekutivit, kanë mundësi që të kenë ndikimin e tyre të cilin jetën shoqërore, interesin e qytetarit, pra të përfaqësojnë qytetarin. Sot qytetari nuk është në qeverisjen e gjyqësorit. Sot qytetari nuk është në gjyqësor. 100% kjo është arsyeja që zgjedh. Po ka disa që thonë që shiko, kjo nuk është mënyra më e mirë. Hajde ta diskutojmë. Hajde ta diskutojmë. Askush nuk thotë që kjo dhe nuk ka zgjidhje tjetër. Faleminderit zotë Xhava dhe në pjesën e tretë do ta merrni fjalën, do ja fjalën në pjesën e tretë të fundit për sonte, do të marrim edhe pyetjet dhe sugjerimet që na kanë ardhur nga publiku përmes rrjeteve sociale. Kthehemi mbas pak.